محمد رسول الله. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعين به ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله ثم أما بعد. Allah në madhur e falenderojmë, vetëm për ti ndihmë dhe falje kërkojmë. Elusim Allahu në gjellë gjelalu që të në mbron nga gjdo e keqe dhe nga gjdo e lig, pavarësisht a buron nga vete tona apo në rrezikon nga jashtë. Dëshmoj se nuk meriton të adhurohet me të drejtë askush pas Allahut, i cili është një dhe i vetëm, dhe dëshmoj se Muhamedi alayhi salatu wassalam është Rabb dhe dërguari i tij i fundit. Të nderuar vëllezër besimtar, nga besimi i drejtë në Allahun xhalla xhelalu është që të besojmë bindshëm se gjykimi i Allahut është i drejtë. Për çdo gjë që Allahu ka gjykuar, ai ka gjykuar drejt. Tëra që e ka caktuar është e duhur, e urtë dhe në rregull. Dhe gjithçka që ka zhvilluar në jetën e besimtarit tenton që me përshtat me këtë bindje. Nuk ndodh asgjë pa lejen e Allahu xhalla xhelaluhu nga njëra anë dhe nga ana tjetër. Njerëzit duhet që t'i përshtaten udhëzimeve të Allahu xhallahu ala, jo e kundërta. Kemi përmendur në takimin e kaluar se në udhëzimet e shpalljes gjejmë se Allahu xhallahu ala përmend disa njerëz si njerëz të këqij, si njerëz të ligj, që nuk janë njerëz të mirë. Jo për shkak të ngjyrës që e kanë, jo për shkak të gjuhës apo prejardhjes, po për shkak të veprave të tyre. Dhe gjykimi i Allahut për njerëz të këtillë është gjykimi i drejtë. Kushdo që përfshihet në vepra të tilla bëhet i keq. Nuk është njeri i mirë. Nuk mund njeri i mirë të jetë ai i cili mohon Allahun xhallahu ala, mohon begatit e Allahut, është mosmirnjos dhe pastaj shpërndan trazira probleme në mesin e njerëzve. Nga gjykimet e Allahut xhallahu ala është edhe gjykimi kush është besimtar, kush nuk është besimtar. Dhe vetëm Allahu e ka të drejtën ekskluzive që gjykon për këtë çështje. Ai e din më së miri kush është besimtar dhe ai e din kush nuk është i tillë. Në nën tjetër të ndëruar vëllezër, Allahu xhallahu ala në Kur'an ka gjykuar për disa njerëz se janë mendjelehtë. Mendjeletësia është tregues i mungesë pjekurisë. Është tregues i një mendësie formale si përfaqësore, e që padyshim nuk ka njëri që ja dën vetës një gjendje të këtillë. Mirë po nuk është çështja me pretendime, nuk është çështja me deklarime, por çështja është në bazë të asaj që Allahu ka gjykuar. Allahu ka gjykuar për do njerëz se janë mendjelet. Kush janë këta? Në fillim të surës Al-Baqara, Allahu xhallahu ala gjykon për njerëzit duke i ndarë në 3 kategori kryesore: besimtar, mohues dhe hipokrit, dyftyrshë e munafik. E kur Allahu xhallahu ala flet për këtë kategori të tretë dhe zgjat në këtë trajtim, përmend se kjo kategori është kategoria e mendjelehtë. Ela innahum humus sufaha walakin la ya'lamun. Këta janë mendjeletit, por këta nuk e din këtë. Çka nuk kupton në bazë të këtyra jetave të jetë dikush mendjelet? Kur është dikush mendjelet? Dhe pse Allahu xhallahu ala këta i ka gjykuar si të këtillë? Të nderuar vëllezër, e përmenda në fillim se Allahu nuk e gjykon askë për shkak të prejardhjes, ngjyrës, gjuhës, absolutisht, por gjykohet në bazë të qëndrimeve të tij, bindjeve të tij, gjykohet në bazë të veprave që ai bën. E për këtë është përgjegjës çdo njeri për veten e tij. Këta njerëz fillimisht të ndruar vëllezër me të njëjtën akuzë, me të njëjtin gjykim, gjykuan për besimtarët. Allahu xhallahu ala tha në Kur'an: "Wa idha qila lahum aminu kama amana an-nasu qalu anu'minu kama amana as-sufaha." Kur u thuat atyre besoni sikur besuan të tjerët, ata thonë: "A të besojmë si kur besuan mendjelehtit?" Këta i cilësuan besimtarët
shokët e pejgamberit alayhi salatu wasallam si mendjelet. Pse I cilësuan të këtillë? Për shkak se shokët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam refuzuan që të besojnë verbnisht. Refuzuan që të besojnë vetëm mbi bazën e një prejardhe tradite. Ata preferuan për vetë tyre besim që qëndron mbi argumente, mbi fakte. Ata u bindën me fakte të pamohueshme se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam është I dërguar I Allahut, andaj I besuan. Dhe këta njerëzit që akuzonin besimtarës si mendjelet, këta nuk e kishin këtë mentalitet të ndërtimit të besimit. Si besonin këta? Mbi çfarë baze ndërtonin besimin? Jo mbi bazën e argumenteve, jo mbi bazën e fakteve, jo mbi bazën e diskutimit dhe shoshitjes së argumenteve, por mbi bazën e interesit personal. Ata nëse besonin, rënoheshin interesat e tyre të caktuara materialiste, andaj në pamundësi që të regojnë pjekuri se kujt t'japin për parësi, ata u zhytën në materializmin e tyre të dehur, duke refuzuar besimin e Allahut te bareke ve teala. Dhe nga pozicioni I të dehurit, u thonin të tjerëve të dehur. Nga pozicioni I të qenit mendjelet, gjykanin për të tjerë si mendjelet. Dhe kjo mendësi të ndërrua vëllezër nuk është vetëm asaj kohe, por vazhdon të jetë prezente edhe në kohën tonë ku njerëzit deklarojnë besim të caktuar mbi bazën e një interesi të caktuar të kufizuar, jo mbi bazën e argumenteve, jo mbi bazën e fakteve, por mbi bazën e pretendimeve boshe të paqëndrueshme që I bën realisht ashtu si kur ka gjykuar Allahu për ta mendjelet, si përfaqësor, formal, që mirë vetëm me aspektin material, por jo me atë shpirtnor, jo me atë racional dhe mendor, jo me atë argumenteve të fakteve, por me atë të përfitimeve dhe benefitive të caktuara të kësaj bote të përkohshme. Çdo njeri se ballafaqon besimin e tij me argumente, do e sheh se a ka bërë përzierjen e duhur apo jo. Edhe ne si musliman të nderuar vëllezër, shpesh në Kur'an gjejmë ku Allahu shpalos argumente të pamohueshme se a është I vetmi që meriton të adhurohet. Dhe me bazën e këtyre argumenteve ne besojmë dhe mbetemi të përkushtuar në besimin tonë. A thua vallë, testin e argumentit, testin e fakteve dhe prove të pamohueshme, a mund të kalon besimi I çdo kujt që thirrën në besim të caktuar? Kjo është një pikpyetje shumë e madhe. Prandaj gjejmë se njerëz që thrasin besim të caktuar pa argumente, pa fakte, vetëm me pretendime. Madje absurditeti I kësaj shkon deri në atë masa që e ndërlidhin besimin me gjuhë, e ndërlidhin besimin me zakon e traditë e kështu me radhë. Besimin e Zotin xhallahu ala nuk ka të bëjë me gjuhën. Besimin e Zotin xhallahu nuk ka të bëjë me vendin e me tokën, por ka të bëjë me argumentet, me provat, me argumentet, nga se besimi I flet mendjes, besimi I flet logjikës, ndërsa toka I flet kujt? Toka I flet tjerave gjëra. Ajo që të nga toka I flet barku të njeriut dhe gojës së tij. Prandaj të nderuar vëllezër, ne si musliman mbetemi musliman vetëm për një fakt, për shkak se jemi të bindur se Islami ka ofruar argumente pamohueshme se është feja e Zotit, se Allahu xhallahu ala është I vetmi që meriton të adhurohet dhe se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam është I dërguari I Allahut. Vetëm në këtë mënyrë mund të ballafaqojmë besimet dhe mund të dalim me konkluz cili është besimi I duhur dhe I vërtet. Çdo pretendim tjetër është pretendim mendjelet. Është mendjeletësi të thuash se për shkak se flasim këtë gjuhë I bën që kena edhe besim më të mirë. Për shkak se dikur kemi qenë këtë besim, është besim më I mirë. Andaj ndëlidhja e besimit me gjeografinë, me historinë, me gjuhën është lidhje mendjelete. Nuk qëndron besimi mbi këtë, sikur që nuk qëndron shkenca mbi këtë. Para mendoni dikush për shembull ta ndërton shkencën mbi bazën e gjuhës, ta ndërton shkencën mbi bazën e një pjese caktuar të historisë apo gjeografisë. Sa do të ishte e refuzuar dhe çesharake dhe mendjelete. Allahu xhallahu ala thot: "Ala innahum humus sufaha." Këta janë mendjeletit. Për shkak se këta nuk dinë se si ndërtohet besimi. Këta nuk e kanë idenë se çka do të thotë besimi. Këta besimin e perceptojnë si interes personal, si diçka shumë të kufizuar dhe shumë diçka materiale dhe benefitet e kësaj bote të përkohshme sikur që e përmenda. Andaj ka shumë forma përmes të cilave njeriu shpreh dhe tregon mendjelehtësinë e tij. Dietar kanë përmendur 3 standarde kryesore që realisht
mund të gjykojmë përmes tyre se a bëhet fjalë për mendje lehtësi apo bëhet fjalë për pjekuri. Një nga ato është ajo që përmenda. Në momentin kur njeriu ndjek verbnisht dikën, kur njeriu përfiton apo përvetson bindje të caktuara, jo mbi bazën e fakteve dhe argumenteve, po mbi bazën e çështjeve të caktuara që nuk ngriten në nivelin e argumentit, atëherë kjo është treguesi i mendelësisë. Kur njeriu nuk shikon në pasoja, nuk shikon çka ndodh më vonë, çka ndodh më tutje, por është i kapluar nga momenti, nga kënaqësia e momentit, nga përjetimi i momentit, por nuk shikon në pasojat e hidhura që mund të sillin punët e tij, edhe kjo është mendelësi. Është mendelësi të ndrozur nëse njeriu pranon që tash të hanë një ushqim mirë e si pasojë e tij pastaj të ekzekutohet me vdekje. Është mendelësi që për një ushqim të paguon me jetën e tij, duke mos menduar në pasojat e atij ushqimi. Allahu xhallahu na mëson që gjithmonë ti kalkulojmë pasojat. Nëse unë e bëj këtë veprim, nëse unë e nisi këtë nismë, jam pjesë e kësaj fushate, nëse jam pjesë e këtij projekti, pjesë e këtij organizimi, a thua vallë, pasojat e kësaj ku do të na shpihen, çka do të ndodh më tutje? Nëse njeriu nuk shikon pasoja, padyshim se është mendelet. Është mendelet edhe në aspektin individual, familjar dhe shoqëror. Në aspektin individual, Allahu Jalla wa Ala thot në Kur'an: "Atastabdiluna alladhi huwa adna billadhi huwa khair." Si po e japni një të shtrejt për një të lirë, si po e japni një të dobishme për një të dëmshme, si po e japni një të përjetshme për një të përkohshme. Ku logjika? Ku i keni mendet? Andaj njeriu nëse për shkak të një kënaqësie të kësaj bote, një epsh i caktuar, e humb kënaqësinë e Zotit, e humb mëshirën e Zotit, e humb falën e Allahu xhallahu ala, kjo është treguesi i mendelësisë. Kjo është pjekuri, kjo është mendelësi. Për një kënaqësi të shkurtër që shndrohet në idhësi, në tmerr e mjerim, nëse dikush kështu pranon, me ndërtuar jetën dhe me organizuar jetën mbi bazën e kënaqësive të përkohshme, pavarësisht pasojave të përhershme, është treguesi i mendelësisë. Edhe në rrugën familjare të ndëruar vëllezër besimtar. Problemet familjare, sikur bashartët do t'i kalkulojnë si duhet pasojat, shumë herë problemet do t'i kishin nën kontroll dhe në menaxhimin e duhur. A thu vallë, kur bashartët vendosin më nda, a mendojnë për pasojat e ndarjes, apo janë vetëm të dominuar nga hidhrimi dhe inati i çastit dhe i momentit? A mendojnë për familje çka do të ndodhë? A mendojnë për fëmijët çka do të ndodhë? A mendojnë për tjera pasoja çka do të ndodhin? Apo ato fare si kanë kalkuluar? Prandaj vendimi mbi presionin e momentit është vendim mendelet, ndërsa ai që mendon për pasojat i kalkulon mirë dhe mbi bazën e kësaj merrvendime, e ky është i pjekur dhe i duhuri. Edhe në punë, ai që pranon me fitu pa djers, ai që sot e pranon me zgjat dorën me marra që nuk i takon, pranon korrupsion, pranon që të bëhet pjesë e skemeve të caktuara të hileve, mashtrimeve, po është e këndshme përkohësisht, po nesër çka ndodh? Turpi i dunjas dhe i heretit. Andaj ai që i kalon çish duhet, pasojat nuk futet në aventura të tilla, nuk prekat ku nuk duhet, nga se e para është kënaqësi, ndërsa e fundit është mjerim, tmerr dhe fatkeqësi. Kështu besimtari mendon, ndërsa mendeleti fare s'kalkulon në pasoja, fare nuk shikon çka ndodh më tutje, por shikon në interesin e momentit dhe interesin e çastit. Prandaj implikon familjet në turp, implikon familjen në marrën e përjetshme për shkak të një kënaqësie të përkohshme. Gjithashtu të ndrozur, edhe në rrafshin shoqëror, ka njerëz që bëjnë veprime të caktuara, nuk e kalkulojnë çka do mund kjo për shoqërinë, çka do mund kjo për të ardhmen tonë, çfarë implikimi mund të sjellë në shoqëri veprimi i caktuar. Prandaj është qasje mendelete, ai që menon për diçka të ngushtë, pa shikuar në implikimet që mund të ndodhin në shoqëri. Të ndrollës vëllezër, edhe thirrjet e paskoshme, famkeqe dhe të gjykuara me përfundu me të vërtetë me mjerim, sikur si edhe kanë filluar, që të rrasin besimtarët e këtij veni me ndru fenë e tyre. A kalkulojnë ta njerëz në pasojat e kësaj thirrje, në pasojat e kësaj lëvizje? Çka do të thonë kjo? Të akuzosh e të shpifësh, e të flasësh keq për fenë, e pjesës dërmuese të popullit që e kanë kultivuar me shekuj e me shekuj.
A ke menu që ka ndodhë kjo? A ke menu ndonjëherë çfarë pasojë mund të sjell? A mund të shkakton përçarje, huti, konflikt në shoqëri, apo fare si ke kalkuluar? Apo ndoshta e ke kalkuluar po të pëlqen përçarja dhe të pëlqen ndarja e popullit tënd? Prandaj, kjo është mendelesi që njeriu të qohet për skfjellti e të bën projekte të cilat realisht asnjëherë s'kan qenë vendin ton, asnjëherë s'kan qenë pjesë e kombit ton, asnjëherë s'kan qenë në agjendën ton. Prandaj, feja është argument, feja është provë. Po, sjellni argumente, sikur se Allahu tha, kul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Sjellni argumente, sjellni prova, dëshmi që ushqejnë logjikën e mendjen, jo pretendime të kota nga historia e gjeografia e kështu me radhë, po sjellni prova që dëshmojnë se besimi është i gabuar. Por këtë nuk mund ta bëni, asgjë askush tjetër, nga se është provuar që të bëhet me shekuj dhe kanë dështuar të gjithë. Kushdo që ka provu me i dalë përpara fuqisë së argumentit të Kur'anit ka dështuar të ndërruzër, nga së fjallë Allahu te bareke o taala. A dhe në munges të guximit që të provojnë një ballavaqim të kësaj natyre, kalojnë në shtigje tjera të argumentimit të dobët, që realisht nuk tregon pjekuri, por tregon tendenca famkeqe për përçarjen mes në njerëzve dhe familjeve tona. Dhe kjo është mendelesi që Allah thotë, ela innahum humus sufaha. Këta janë mendeleti të cilët mendojnë se njerëz kanë me besu për shkak të prallave, për shkak të dokrave, njerëz kanë me ndru besimin për shkak të pretendimeve të kota. Këta janë mendeleti. Ai që mendon se dikush e ndron besimin e tij për shkak të një grupi të caktuar që nuk kanë provuar asnjë provë më të vogël që ushqen mendjen, mendoj se këta janë ata që Allah i përfshin në atë që thotë ela innahum humus sufaha. Këta janë mendeletit, për fatkeqësia është fundja e jetit. Mirë po ata nuk e din. Ata nuk e din këtë. Pse nuk e din? Për shkak se janë të dehur në mendjeletësinë e tyre. Kurdo që është mendjeletë, do të vëzër, i dehur në këtë mendjeletësi, i dehur në të keqen që e ka kapluar, e humb shijen për të shijuar realisht idhësinë e mendjeletësisë së tij. E humb orientimin e dalës nga gërmadha që ka rënë te, nga kurthe që ka rënë te, diri se Allahu xhallahu ala uzon e ai t'ia zgjat dorën Zotit vetë me dal nga kriza që e ka kapluar. Prandaj kjo është e keqja, ku njëri bën keq, ku njëri është mendjelet dhe mendon se është duke bërë mirë. E Allahu xhallahu ala për këtë flet në Kur'an dhe flet për dështimin e madh të ditën e gjykimit, të cilët gjatë tan kohës kanë menduar se ajo që ata e bëjnë është e mirë, dashëm në esencë ka qenë e keqe, ku Allahu xhallahu ala tha në Kur'an, kul hal nunabbiukum bil akhsarina a'mala. A doni t'ju tregoj kush janë të dështuarit? A doni? A Zoti po i thot, a doni t'ju them kush janë të dështuarit? Kush janë të humburit? Alladhina dhalla sa'yun fil hayati dunya. Ata që mundi u shkoi hoq, u munduan, po hoq, u munduan, po pas që shkoi mundi i tëri. Nuk arritën që ta gëzojnë as minimumin e suksesit të tyre, nga se njerëzit u përgjigjen me të kundërtën asaj që ata dëshiruan. Alladhina dhalla sa'yun fil hayati dunya. U shkoi hoq mundin këtë dunja e në botën tjetër dënim e dëmshëm. Hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. E ata në vazhdimsi mendonin se po bëjnë një punë të mirë, një argat mirë po bëjnë dikun, por nuk e kanë ndërtuar këtë argatlëk mbi argumente, mbi baza të shëndosha, por mbi baza të smura dhe qëllime meskine të ngushta, materiale për interesat personale të tyre apo të grupe që e përfaqësojnë Zotin e ruaj nga tendencat të tilla. Prandaj të ndërrua vëllezër, ky është gjykimi i Allahut azza wa jall për ata që janë mendjelet, edhe për ata që janë të këqij në xhumën e kaluar. Dhe ne duhet që t'i përshtatemi këtij gjykimi dhe të ruhemi që mos na përfshin ky gjykim i Allahut azza wa jall, por të tregojmë pjekuri dhe maturi, të tregojmë me vërtet ngritje, sikur që na përket si besimtarë si njerëz, me bazën e diturisë së shëndosh, fakteve dhe argumenteve, nga se neve si musliman asnjëherë kurrë në kurrës nuk na frikson argumenti, nuk na frikson dija, nuk na frikson shkenca, përkundrazi. Shkenca e mirëfillt dhe dituria e shëndosh janë në shërbim të besimit. Neve na frikson manipulim me shkencën, neve na frikson manipulim me masën, neve na frikson manipulim me argumentet, po, mashtrimi dhe manipulimi është për me të friksu. Ndërsa, qasja e dur karshi argumenteve, argumentet diskutimi i shëndosh mbi baza, të shëndosha të provave dhe fakteve të shëndosha,
është diçka që na e presim me gjokst hapur dhe mirëseardhje, për shkak se çdo dije e shëndosh është nga Zoti xhallahu ala, edhe feja është nga Zoti xhallahu ala, prandaj nga një burim nuk mund të ketë kundërthënie e as kundërshtime. Allahu xhallahu ala na ruaj nga mendjelesia dhe nga sherri njerëzve mendjelet, qoftë në vetveten tonë, në familjen tonë apo në shoqërinë tonë, dhe kudo që sillemi dhe kudo që jemi. Kërkoni falin nga Allahu, nga se Allah është falës dhe është mëshirues. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa afdalus salati wa tammut taslim ala khayri khalqillahi ajma'in nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman katira. Të ndërvozër, e përmenda më herë se Allahu xhallahu ala në Kur'an na mëson se kush janë mendjeletet dhe pse këta janë mendjelet. Këta i quajtën sahabët mendjelet për faktin se besuan në argumente e nuk ulshuan në pasimin e verbër të zakoneve dhe traditave idhujtare që i trashëguan nga të parat e tyne. Dhe gjithashtu nga ajo që ata i shtyrit t'i thojnë sahabeve, shokëve të pejgamberit mendjelet, ishte sakrifica e tyne për besimin. Sakrifica e tyne për besimin u tha mendjelet. Andaj Allahu ju përgjigj se ju jeni mendjelet. Nëse njëri nuk është në gjendje me sakrifiku për besimin e tij, për të ardhmen e tij, për çka është në gjendje me sakrifiku? Nëse njëri nuk është në gjendje gjumin e tij me e prish për Zotin që beson te, e për kën ki me e prish? Nëse nuk je në gjendje me e lënë veten pa keq për Zotin tani si shpërblen shumë fish më shumë se që ke paramenu, a nuk është kjo qasje e duhur dhe e mençur? Një njëri cili për shembull ka pranuar që begatiti ka pi Zoti xhallahu ala dhe ka pranuar që tashmë të jetë ndaj Zotit ti mirënjohës, a është kjo mendjeletësia apo pjekuri? Çka është kjo? Prandaj ne kemi ardhur në xhami për një çështje vetëm. Besojmë në Allahun xhalla xhelalu, ai na ka ftuar në xhami, jemi përgjigjur. Ti përgjigjesh Zotit xhallahu ala, është pjekuria apo mendjeletësi? Dikut kemi u përgjigj. Domosdoshmërisht, çdo kush që tash është dikut ju ka përgjigj. Dikush ju ka përgjigj Zotit e ka në xhami, e dikush ju ka përgjigj dikujt tjetër, s'më rëndësi kujt, ama dikut ju ke përgjigj, te dikush ke shku. E cilë është të tashmë i pjekuri dhe mendjeleti? Ai që ka përgjigj Allahu xhallahu ala, Zoti i gjithësisë, të gjithfuqishmit, të gjithdijshmit, apo ai që i përgjigjet tekeve, epsheve apo thirrjeve të tjera që janë në dëmin e tij, edhe në tashmen, edhe në të ardhmen. Prandaj ne falemi që ta përmendim Zotin, ne falemi që ta madhnojmë Zotin xhallahu ala, ne falemi që ta falenderojmë Allahun te bareka u taala, ne largohemi nga të këqijat, nga haramet, për shkak se Zoti xhallahu ala ka gjykuar se janë të dëmshme dhe ne nuk e bëjmë të dëmshmën. Prandaj me këtë refuzim të haramit ne jemi të pjekur, ne jemi të mençur, ndërsa ai që realisht e din se i bën dëm, e din se e shkatron në shëndet, në vetë, në familje, dhe prap këmbgullën e të keqen, nga se e ka dominuar epshi, e këti çfarë të themi? I pjekur? I mençur? Jo, këti Zoti ka mendjelet. Ai që e shkatron shëndetin për me kënaq përkohësisht vetveten, ky është mendjeleti. Ky është mendjeleti. Prandaj të ndërrozë, ne duhet që të bindemi gjykimit të Allahut te bareka u taala. Ne duhet që të tregojmë pjekuri dhe maturi, edhe pse pjekuria i ka treguesve që do të flasin për to inshallah. Mirë po, të ruhemi nga mendjelesia. Të ruhemi nga gjykimi momental, duke mos shikuar në pasoja. Të ruhemi nga kalkulimet e ngushta materialiste, duke mos shikuar në vlerat e tjera, duke mos shikuar për te vetvetes, duke mos shikuar interesin e të tjerëve për as vetvetes. Ta të kalojmë këtë rrethim të mendjelesisë, e të dalim në salametin e pjekurisë e mençurisë. Dhe ti përgjigjem Allahut azza xal, nga asaj që i është përgjigj Zoti xhallahu ala, ky është i pjekuri. Refuzimi ndaj thirrjes së Allahut xhallahu ala monë në men. Refuzimi ndaj Allahut xhallahu ala, thirrjeve të Zotit xhallahu ala, është mendjeletësi. Sa i përgjigjesh, tregon mençuri. E sa nuk i përgjigjesh, tregon mendjeletësi. Allahu na ruaj. Allahu na ruaj nga njerëz të ligë. Allahu na ruaj nga ligësia, nga dyftyrësia dhe nga mendjeletësia. E lut Allahun e manduar që kushdo që don të na përçan, kushdo që të sjell huti e rëmuja e trazira në vendin ton, Zoti na ruaj prej sherrit të tij. Allahu na mbrojt familjet tona nga çdo agjend dashakeqe. Rinin ton nga çdo agjend dashakeqe. Allahu e mbrojt rinin ton.
Allahu i ruaj të rinjt e të reja tona. I mbrojt Allahu xhallahu nga çdo e keqe, nga çdo deformim e shturje në besim, moral, edukim, arsim e çka do qoftë tjetër që i duhet të riu për të qenë një produkt i rëndësishëm për të ardhmen dhe ndërtues i të tashmes e të ardhmes. Allahu xhallahu ala i shëroft të smurit tanë. Allahu më shëroft të vdekurit tanë e na bashkovë bashkë me ta në xhennet. Inna Allahe wa malaikatuhu yusalluna ala nabi. Ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله